United States, Donald J. Trump. Presidenti Donald Trump kishte parashikuar thuajse në çdo takim elektoral se media nuk do të fliste më për pandeminë e koronavirusit pas ditës së zgjedhjeve. Por, me sa ka rezultuar, as nuk po e ignoron për keqësimin e tragedisë së COVID-19, më shumë se vetë presidentin në detyrë. Në vend që të veprojë në një kohë kur vendi po zhytet edhe më thellë në krizën më të rëndë të brendshme që prej luftës së dytë botërore, Trump është fshehur në shtëpinë e bardhë duke shmangur kamerat që prej ditës kur deklaroi se votat ishin vjedhur nga rivali i tij demokrat Joe Biden. Ai po e kalon kohën me këshilltarët e tij duke mos hartuar një strategji për të zbutur impaktin e emergjencës shëndetësore, por duke kërkuar një shteg për të fituar një proces zgjedhor tashmë të humbur. Gjithashtu, a i gjeti kohën për të spastrua lidershipin e Pentagonit dhe, kur i kanë betur pak takimi në agend, e shpenzon kohën duke ndjekur lajmet dhe duke postuar mesajë në Twitter për vjedhje të votave. Postimi i fundit, erdi pas i mediat i atribuan ati fitore në shtetin e Alaskës. I frimzuar, Trump prete dhe fundin e numrimit në Karolinën e Veriut, dërsa shprej i ti bindur profitore edhe në shtetin e Gjorgjas pasi të jetë kryeri numrimi. Nga anë tjetër, presidenti i zgjedhur Joe Biden vazhdon përgatitjet për të marrë dhe tyron. A i po u telefonon vazhdimisht liderve të huaj, tuke u dhe nga se Amerika do të rikthehet roli të saj në arenën dërkomtare, si dhe ka emërua shefin e stafit të ti, Ron Klain, një politikan karjere, emrimi i të cilit, është mërpritur në qarqër demokrata.